Punimet artizanale nga argjila i bën Luan Çukani, që nga fëmijëria një zanat të cilën e ka filluar dhe e ka trashëguar nga të parët e tij. Ai tregon se këtë punë e bën me shumë përkushtim dhe se vazhdon ta ushtrojë edhe sot. Me këtë zanat mirën si gjenerata 4, domethënë shumë vite ka prej moshës feminisë deri në ditën e sotit që nda. Domethënë përmiset unë aktiv që punoj 38-39 vjet. Sipas tij, interesi për këto produkte është ende i pranishëm. Në traditën zanatit tonë, familjes tonë, e ceka dhe më herët që 4 gjenerata domethënë si nda, domethënë interesimi ka qenë i mirë, edhe në ditën e sotit alo po vazhdoj. Procesi i punës përfshin disa faza dhe realizohet kryesisht në kushte shtëpie. Përpunimi i argjilës kalon nga ngjeshja dhe pjekja deri në finalizimin e produktit. Procesi i punës shkon në disa procese, domethënë prej fillimit kur e marrim argjilën në kodër çabrat ose tash e marrim edhe në fabrikën e tjegëllave këtu në Gjakov, domethënë ka të mjaftueshëm, edhe në shtëpi e përpunojmë në disa procese, domethënë blumi janë ngjeshja, atëherë vjen deri te pjekja, finalizimi, mandej vjen deri te shitja këtu. Kur të bëhet procesi i finalizimit në qark, duhen me marrë kohë 2 javë ditë më u tha, atëherë vinë 2 proceset pjekjes. Pjekja biskuit dhe pjekja me nxehtësi të mëdha, domethënë që shkon deri diku rreth 1040 gradë. Në fund, Luan Çukani thekson se ruajtja e këtij zanati është një pasuri kulturore që duhet mbështetur, duke shpresuar që dashuria për poçarët t'u përcillet edhe brezave të rinj në mënyrë që tradita të mos shuhet.